Vërejtimi etnografik Flija është libri më i ri i antropologut Arsen Canove, ku përmes gatesës më të identifikueshme shqiptare, flis si kryefjal, synohet të trajtohet nga prizmi shkencave shoqërore e dijeve humane, kultura buknore shqiptare me fokus në Kosovë. Përmes flis si artefakt kulinare, praktik sociale, Canoli ka përshkruar e interpretuar simbolika, praktika e sjellje sociale kulturore në kuadrë të sferës private e publike. Përmes flis, autori thot se synon të tregoj pikpamjet e njeriu të Kosovës për jetën, aspiratën e ti për të ardhmen, lëngatën apo pasionin e ti për të kaluarën, mendimin e ti për kohën, idenë e ti për trashëgimin, gulqin për famën, padurimin për simetrin, hamendje në raport me kolektivën, e tjera. Flija, një libër që sa po ta lexojmë titullin, na shkon mendja fillimisht se mund tjetë libër kulinarie. Mirë po kjo përjashtohet sa po ta shofim emrin autorit. Në anën tjetër e keni potencuar që në parathënje se libri nuk synon tjetë as etnografi deskriptive, e as shkencor në kuptimin e shkencës si matje rigoroze, as fenomenologjik e subjektiv për vërojtim etnografik i jetës kulturore të Kosovës. Pra libri nuk synon të shpjegoj kulturën për mes flis, por as nuk tenton të shëndroj fli në koncept abstrakt. A është një përpjekje ekstremiste kjo? Pyetje e vështirë. Në një anë mund të duket si përpjekje pak ma ekstreme, sepse në esenc antropologjia që bëhet sot, si që kam citu në një vend Daniel Miller, është pak ekstremiste, në kuptimin që tenton që si që thatë dhe ju asë më të stjetë kretë shkencor në sensin racionalist fjallës, ku me onë shkencorist i mundosh me gjetë evidenca matematike për gjithë pas kretë subjektive, deskriptiviste, që gjason të redikon me, ndoshta dhe me letërsin. Po, në rastin e flis, ka qenë kogja sfiduse, si me gjetë atë balancin e prozës rëfimtare. Okej, okay, sa më konë, në një anë po ashtu e bazuar mbi evidencë të mbledhur dhe të vërtetuar, edhe në anën tjetër po ashtu e krahasuar me diskutimet që bën antropologjia në shkencat tjera sociale, si për bukën ashtu edhe për kulturën. Po ju keni drejt thoni se po mund të jetë një sfidë e madhe dhe përpjekje kogja ekstremiste në sensin se tentohet më shku për një vijë të shpatës, për një penjë të hollë ashtu që edhe me qenë për bukën, edhe me qenë për kulturën. Edhe mos më qenë vetëm teorike ku shtjellohen koncepte abstrakte, pas krejt empirike ku vetëm rrëfehet, sikurse e merr prej popullatës ose prej informantëve që ti interviston me i vrojton punën e tyre. Kështu që po, ka qenë kogja sfidë, them në të sens me arrit atë balancë, po unë deri dikun kam qenë i kënaqur. Tash se sa i kënaqur është lexuesi, pritet me pa prej leximeve, prej sugjerimeve që kanë lexuesit, komentuesit, kritikët. Nuk mundem pa undal që është në fillim të stili shkrimit. Që në faqet e para të librit jam taku me shprehje, cilat mund t'i cilësojmë si atipike për shkrimin diskurseve metadiskursiv tek ne, që me ndonjë përjashtim individual, në përgjithësi kategorizohet me një të shkruar të thatë, të mbytur me terminologji, një lloj shkrimi i ftohtë, i akullt, që nuk tërheq për te nevojës imanente për studim. Por nuk do të kisha mund me paramendu këtë libër të shkruar asisoj. Në se cilin rasht vrejt knasia të shkruarit gjë që transmitohet edhe të lexuese. Me fol për flinë si artefakt kulturor, por edhe performant sociale, duke më tuar që përmesaj me vrojtu jetën socialet sferës publike e private, a është e mundur pa e ndje flinë si haje, jo si ushqem, pa e mbje mërzu fjallën buk në buknore, dhe pa e ndje gjithë procesin që e përcjellë si gatim, bisedat, rritet, shprehit e tjera. Kulturë buknore. Kjo gjithë më pëlqej shumë. A mundemi me mundarë pak ma gjatë këto? Te kultura buknore, pra. Po në fakt, shkrimi në këtë rast ka qenë procesi i fundit i hulumtimit, po dhe i konverzacionit antropologjik me evidenca, me informator, me jetë përdeqme,
po edhe me aspekte tjera të dokeve, riteve, gjithë kulturës, që është popullore ose tradicionale. Ka qenë sfiduse, ose ka qenë përpjekje e madhe që edhe gjuha me reflektu një farsensjat me qujtë atë lëngshmërin që e sjell flia njëtën e përdetshme. Për arsye se flia, tash edhe si gatesë nutricionale, edhe është e rreshkët, edhe është e butë, e ka lëngje mazë ato për bërësit nutricional, kështu që në atë esencë, unë kam dashë që mimetikisht me flinë si gatesë, me sjellë edhe shkrimin. Sepse shkrimi konceptual, filozofik, le themi për kulturën, për diskursin, si që the dhe vetë absolutisht, mund të dali thotë, sidomos në këto raste kur flitet për diçka që është shumë praktike. Për shembull kur flet për zjarrin rreth cilët ne afrohemi kur bëhet flija, ka diçka aty imanente në evolucionin e qenies njerëzore. Më afro rreth zjarrit, më fol, më klu, më sjell, më bëhu marr gjithë ato. Tash para mendo të shkruash për atë fenomen, të shkruash për ato praktika, për ato ndjenja, o shko gjarant nëse shkruun vetëm për koncepteve metadiskursive, si që qujtë të. Dhe ka qenë vështirë më mujë, qysh me da atë diskursin, atë velën teorike prej kësajt përdeshmes, por njajtë në kohë qysh edhe mos më ikë shumë prej kësaj, sepse si antropologi, ose si shkrim antropologik, si studim antropologik, mbi të gjitha të studion në kontekst të kulturës. Sepse po të bëjë vetëm për nutricionalitetin ose kulinari, në artin kulinar të saj, atër pa dyshim shkimi do të merë të tjetër kahje ndoshta. Po saj përket flis e cila është e sofrajzon, në kësha që ujtë me këtë fjallë, në është ta kretë kulturën buknore të Kosovës, atë kulturën e rritit. Dhe një gjithje tjetër. Po, mikëpritjes është në qender të saj, dhe më thonë, në shumë centrifugale, që quhet, që prej flija është në mes, pastaj hajet janë rreth saj. Zakonisht edhe si e tillë, si artefakt buknor, edhe sjelljen, edhe miqësinë, edhe raportet familjare i afron në atë mënyrë, sepse edhe ergometrikisht ne ulemi marrëm prej saj gjithë, domethënë është një farë rrezatimi edhe mbrana procesit të hajes ose konsumit të flisë, të ngrënjes së flisë. Dhe tash sa përket kulturës buknore, më thonë, kjo është zakonisht të ne preferohet më qëtë kultura ushqimit ose ushqimore, po gjatë unë edhe kam njoft kështu edhe prej fmiris nga pak kulturën tradicionalet, fshatite, po edhe duke me ndu, duke e qëmtun krytem këtë pun, e kam vrejtë se është nuk është e drejtë ndoshta me quajtur kulturë ushqimore, sepse ai ka konotime kryesisht ushqimit si përbërës, si nutricionalitet. Ndërsa shqiptarët bukës ushqimi thonë bukë, dhe tash si të bëhet një mbiemër këtu bukë, edhe ka lindë kjo ideja, fillimisht e kam quajtur buksore, them drejtën, po pastaj kjo forma gjege buknore më ka dosh që është ma e fuqishme një farsinë, si e përmbledh, i përmbledh konotimet, i përmbledh metaforat, rreth bukës e jam e jeni me hangër bukë, a ke hangër bukë, rreth bukës, buka jemi, bukë përmysht i gjithë konceptit e bukës. Dhe po ashtu dhe një tjetër gjë që në fshatrat vjetrit zakonisht që i kam intervistu e me cilët kam bisedu, ushqim ose yshim, i thojnë ushqimit për kafsh. A keni yshim për si vjetë, a keni që përdionë son, kasht, dosh, gjona tila. Ndërsa bukës, kushtimit që kanë në familje, kështu i sakur i shtojnë, bukë. Dhe kështu që kam dash që me ngrit këtë fjallë edhe në mbiemër, edhe në cilësi, dhe mja dhonë hakun ashtu si e ka edhe në kulturë, në cilët përdeqme. Përveç në rrafshin praktik, bukën e keni pa edhe në kontekst kulturës materiale, duke e trajtu edhe në sensin metaforik. Po, kultura buknore, ose buka në sens, është në mes
asaj të themi kushtimisht me qujtë, në tënë se këtu ka kompleksitet, nuk disa pajtohem krejt me dalu këto, po në mes asaj dialektikës të materialitetit të shpirtërorës. Sepse i vetmi materialitet që realisht e përmbrendsojmë, edhe fizikisht, është buka. Ma nështë, nuk e përmbrendsojmë artefakte tjera, materialitetin tjetër, për shembul, ndoshta ka në argument që mund themi me i kapin, ose diçka përmbrendsojmë në ftyrën, në lëkurë, diçka tjilë, po në esencin e përmbrendsimit fizik, një diçka që kryohet si kreativiteti njeriut, me temperaturë, me zjarë, me ujë, me gjithat imaginim për me përshien njerëzore, kryohet si artefakt dhe përmbrendsohet. Ndërsa muzeu, artefakte tjera nuk i përmbrendsojmë, ato i përmbrendsojmë, i simulojmë brenda botëkuptimit tonë, brenda kognicionit tonë, por buka është materialiteti që edhe përshpirtërohet, përmbrendsohet. Kështu Po që, ndërlidha me këto, po. bukvanjan, mikpritjen, derimin e mikut, mysafirin me buk, me qëfar ka qëllu e tjera, ju e keni analizu duke ju referu, Malinovskit dhe Mausit. Qka konsiston me tradicionalin shqiptuare, është buka dhurata jo? Pyetje e mirë, po. Në esencë edhe te kultura tradicionale shqiptare, po edhe kultura jone e përditshme, pa e fetishizuar këtë ide në kultura tradicionale, kjo e përditshme jon, buka është dhuratë. Po është dhuratë që anticipohet me u kthy. Do të thonë, ndonë se shpeshe ne jemi mësu, dhe këtu unë marrë kogja shumë koncepte edhe prej frymës së studimeve të antropologjisë klasike, si Malinovski, Maus e tjertë, që theksojnë se dhurata gjithmonë është bërë që dhe këthejet, tashmë mos ta themi ato në sensin shumë utilitar të fjallë është jep buk dhe buk aty për aty. Por ideja se ti jep buk, anticipohet se ti don me të kthy ajo buk në formë dhurate tjetër, qoftë edhe vetëm me një fjalë goje, me një lavdë ose të kthehet me një aspekt tjetër edhe praktik, pse jo. Po krejt, u mendoj se te ne sidomos është shpeshherë është fetishizu ideja e moralitetit, ose asaj që Malinovski edhe Masi që në ekonomi morale, në kuptimin se disi është mendu se moraliteti në esencë dhënja diçkafit është krejtësisht altruiste, është krejtësisht shpirtërore dhe asnjë kthim nuk duhet të ketë aty. Në fakt, edhe asketët më të mëdhenj në për vendet ndryshme, religionit ndryshme, kur bëjnë diçka për shpirt ose për diçka, ata e bëjnë për diçka më kthy. Se vetë fjala për shpirtnore po tregon që e bën për shpirtin tan. Dikun kthehet diçka. Dhe në fakt kjo është shumë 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 e pranueshme mendoj unë edhe për logjikën e common sense-it njerëzor. Pse? Sepse dhurata e cila anticipohet si kthim dhe kthehet në mënyrë reciproke, pa tendenca të mëdha pushtetit, po edhe pa tendenca të mëdha moralizuese altruiste, është një farë, unë e kam quajtur edhe themeli i paqes. Sepse njerëzit fillojnë më këmby me dhe anticipojnë, marrin hap për para më dhonë diçka, që presin më marrë diçka, po tash më varet prej njerëzve sa arrin në fakt me kontrolu ato që anglesi thonë shpesher delayed gratification, një farë knasije e vënuar ose e shtyrë. Sepse gullë që për me marrë dhuratën me një herë, kryon shamat mes mardhënjive njërzore, o po se unë të adhash të shpekthen, tje, tje. Ideja është që me sa është njëri unë gjendje, si individi, po kjo mendoj që punon edhe të shtetit, të shoqërit e mdhaje, sa e në gjendje që ato që e jep, me prit për me u këthy, pa një farë utilitarizmi tendencioze, rigoroze, me lype, pa në interes që është shumë i praneshëm ose që ka grem që të aty për atyshëm. Po ideja është mi prit një farsin si dhuratin që me u këthy një reciproke edhe aty testohet mardhënja njërzore në fakt. Është test dhurata, kur dikush t'jep dhurat është një farë testi. Apo e merë dhuratin si diçka që po m'jep dhurat, prandaj po donë me pas intenca pushtuese, ose po më jep dhurat sepse ky jep dhurat ose kjo ose ata ose ky shtet ose çka do ky entitet jep dhurat sepse e ka një farë altruizmi mbrana veti dhe është veç dhurat ashtu
njerëzit japin dhuratë për me testu pikrisht çfarë ju kthehet. Dhe shpesh herë në jetë përditshme këtu, do të thani farë psikologjie këtu hyn punë, po testohen karakteret e njerëzve. Sa është njeriu në gjendje me prit për dhuratën, sa e njeh kognicionin prapa dhuratës. Dhe mendoj që është fort e rëndësishme, e shqiptarët e kanë pas këtë, e kanë pas këtë kulturë, mbaj mend edhe këtu kam citu, po edhe në intervista, bisedime të tjera, kur të moshuarit, për shembull, e kanë bënë të mend një dhuratë vogël që ja ka dhënë dikujt mas 20 viteve, edhe përmendim, për shembull, gjyshim, ka pas përmend shpesh herë që një afërm i tij ka ardhur në një fshati tjetër dhe ja ka sjellë një patate. Edhe kjo ka përmend në për shtëpit ankon, mason njërës, po qka u ba, e sol një patati. Ideja është e shajt, ideja është e njohjes, e hapjes, e miqësis. Dhe pas taj varet për i teje qysh e trajton atë miqësi. Dhe shpesh herë, kjo hap intencionali personit që jep, bëhet për arsyr se me pa të dirin që farmase ti dëshiron me hap miqësin, ose mës me hap, ose sa je shumë reciprok, sa je i hap për me këthy ma vonë, e kështu me rakë. Flia e Shën Markut, flia e Teantës, flia e Zjarëve, janë praktikat përgatitjes pris në festa e rastet saktuara që mund të flasin për konceptin, histori, kulturore, religioz e tjera. Në anën tjetër, ju e keni trajtu edhe etimologjin e fjales fli, duke e lidhur edhe me formën e saj djelore e tjera. Lidhja mes fjales fli, mes flis djelore si variant i dominimit dhe i rritit. Nuk keni shumë hamëndësime tila? Të thëmë drejtën, kjo pjesa e gjetjes origjinës e rritit bashkë me etimologjinë e fjales, me praktikën e mbjetuar të bërjes së flis, të simbolikës, ose një harë ikonografie të saj, ka qenë kogja e vështirë dhe këtu është dashtë dhe për mu me u fokusu kogja shumë në atë sveç si e trajtoj këtë punë, sepse ekziston një pritje shumë e madhe prej ledzuzve të kulturës e të historisë që pa tjetër me gjetë origjinën, është një farë originologjie banale, shpesh herë. Po, në rastin e flisë, unë mendoj se të gjitha evidencat rrethanore që jam mundu me i trajtu këtu, si etimologjia prej greqishës e meshme o vlija që dhe më honë sakrificë, bekem, si rritet me festat e maleve, zjarët maleve, bërja e flisë në formë djelore që me përgjasu djelin ose me këthy djelin, me bo matë malë e tjera, si me kultin e djelit në përgjësi që na vjen edhe për arkeologjisë dhe studime historike, paka shumë gjitha këto evidenca rrethanore qojnë ujnë mullit e ide se flia e ka një prapavi pagane, e ka përvjohet, vjen për ati lugu të mullirit pagan, ndoshta edhe influencuar edhe difuzionuar, pse edhe prej religionit e praktikave tjera, për ka diçka tillë. Mirë po, nuk mendoj që mënyrë absolute mund të themi se, kjo është kështu ose është ashtu, sepse në fakt, logikisht nuk ka kuptim të flitet për një haje kaq të thjeshtë dhe të gjendet origjina, pas një dokumentim, pa kur gjatë tillë. Shohim më një herë në hamendësim. Dhe evolucionistët për shembull këtë punë kanë bërë. Zakonisht hamendësimet i kanë shndrrun fakte, po ne sot nuk guxojmë t'i bëjmë ato. Po ne jam më shumë e shoh procesin. Procesi i bërjes së flisë, nëse e shih gjitha këto aspekte ritualistike, të shqiptarët kanë mbjetuar dhe ka një pasuri të jashtëzakonshme të praktikave kulturore dhe saj. Përderisa për shembull te serbët e Kosovës, te goranët, te maqedonët nuk i ka. Për shembull ata njohin si vetë një haje e thjeshtë. Kështu që nëse do të flasim për një autenticitet ose diçka, atëherë peshën shumë më të madhe ka të shqiptarët edhe patjetër që dashmi pas edhe një arsye kjo pra pasaj. Kështu që mendoj që është kogja vështirë me përcaktu ato dhe nuk ka qenë ideja ime me përcaktu paka shumë. Po, që kam ka bo për shtypje nëse mund të theme edhe këta është që ti e përmenë e shmarkun për shembul. Fliat e shmark, ose vetë shmarku si një fest mas shëngjergjit, dhe shmarku të më thënë shënë marku, Saint Mark, që në kalendarin Julian është festu 3 dit pas shëngjergjit, që i bjen 8 her 9 maj,
ndërsa në kalendarin e ri Gregorian u kthye dia prapa në 25 prill dhe sot krejt Evropa festojnë shënmarkën me 25 prill, te ne ende festohet me 8 dhe 9 maj dhe mbahet men vetëm për mes flis. Gjithë vjetrit që i kam intervistu e kam bisedu me ta, ka gjatë prapë e thojnë nuk dim për çka u met shmarku, por kemi për mes flis, kemi qitë flia. Ta shkure she, kjo fest e cila ka qenë, duke që ka qenë pa, është festu para ndrimit të kalendarit për Julian në Gregorian, që i bjen se paka shumë edhe muslimanët, shqiptarët i konvertuar në fe muslimane, e mbajnë si praktik mrena shtëpis, ndonë se pa e ditë pse. Kjo është edhe një praktik tjetër që të regonë se në fakt, duhet këtë patur diçka dhe të... Që nuin më litë ideje se konvertimin shekullin 16-17 e këndej. Thonë, pastaj festat e shëngjergjit, e ajtja, të ajtet e flijave, të ajtet e bardhat, gjithmonë lidhet me të ajtin, me që e ka një prapavi, po ashtu si që cik e pagane. Po ashtu në këtë libër antropologjik është trajtuar edhe gjinorizimi i bukës, apo i praktikave kulinare. A është kjo konstrukt shëqëror, apo natyror, a të regohet edhe përmes procesit të flibërjes pozita proteksioniste e burit, e cila ushtrohet si influence burave për mbi tipologjinë gatimit si urdhërdhërës, apo edhe si influence erotike. A janë objektifikuar gratë dhe gjatë aktit të gatimit flisë? Gjitha këto i kom gjithë këtë libër. Po, shpytje shumë e mirë, sepse në fakt sot flitet shumë për gjinin, për gjinorzimin, për stereotipizimin, gjitha këto aspekte. Dhe në faktun kam sprovu pashtu me argumentu edhe në kontekst të ideve cilat nuk janë vetëm të konstruktit shoqëror, por edhe ideve që vinë prej një natyre, të themi është, natyre shmërie, cilat paleantropologia, psikologia evolutive, këto shkenca që merën paka shumë me procesin evolutiv njerëzor, tentojnë me shpjegu në atë njërë. Ndonë se nuk janë deterministe, krejtësisht ashtu. Unë mendoj që të gjinorëzimi i bukës, ose gjinorëzimi i flisë, absolutisht ekziston edhe një konstruktim shëqëror. Edhe sidomos në gjuhë. Për shembul, ka stereotipizimit jashtë zakonshme nga anë e burrave, po edhe të grave, për flibërset, flipjekset, se nëse stërpiket, ose nëse nuk bëhet si duhet, ose petullat janë shumë të trasha, ose nëse bëhet zhurmë dhe tymosit, dhe dalin gacat rreth flis, nëse nuk është në nivel si pas tyret, arti kulinar, gatesa e flis, atëherë stereotipizohet gruaja si, ose flipjekja, vajzat, cilat dhe qeta, ajo, stereotipizohet si, kam qujtë fjallë populore, babahov, katro, që shlapetej, kalojet, ndryshme cilat, fjallëve cilat thuhen aty. Tani si se është konstrukt shoqëror krejt stereotipizimi, po, gjuha, po. Se sa është e gjinorëzuar gjithë kultura e gatimit, kjo është debat shumë i madhë. Në fakt është debat se feministët e sotëshëm, feministët radikal, kritisht që janë pas viteve 60 a këndej, tentojnë me shpjegu gjithë gjinorëzimin si rezultat i një 3-400 viteve një patriarkaliteti që ndërlidhe edhe me kapitalizmin edhe me shtypjen e grave për mes këti procesit fundit 2-300 vjeqarë, po në fakt këj proces është shumë i thellë, është ka rëndë shumë thella në evolucionin njërzorë. Dhe qëfar bojnë edhe feministet radikal, kryesisht është tentojnë me thonë që në një farsenci, në një kohë shumë atë hershme, duke bazu kryesisht tezat e Engelsit, ka ekzistu matriarkati, dhe mënë kanë sundu gratë, pastaj kanë marë primatin për mes pronës private burat, dhe kështu në pronën private, në kohën kërë ka fillu me unda prona vetëm për burat, në shoshim patri lokale dhe patriarkale, atëherë gratë mesin në nësën dhe do të me i bëtë gjitha këto punë, dhe atëherë bëhen të shtypura dhe fillon. Në fakt, këto fakte që i na jepë Engels janë absolutisht hamendësimit, që besa, trilime pak, sepse i bazën të Morgani, të disa fise cilat i ka marë, i ka studiu Morgani të Ancient Society, libri ti i famshëm me fiset indiane në veri të
Amerikës, dhe matriarkati si tezë është hudhë poshtë, tashmë për shumicës të studiuzre. Dhe çka eliminohet nga ona e feminizme radikal? Eliminohet në fakt pesha e madhe që gratë, femrat e kam pas në evolucionin njërzorë. Do në elon vetëm 1.000 vjetë, 2.000 vjetë, 200 vjetë të fundit, po kjo shumë pak histori. Nëse lexon studimet e paleoantropologëve ndryshëm që merren me bukën, me mishin, me gjitha këto, e vrenë që në fakt nuk kanë qenë vetëm burri gjahtari cili shu ka bo gjahën dhe ka ardhe ka silë në shpi. Por gratë po ashtu kanë qenë gjahtare shumë mdoj, edhe fizikisht mrena një rrethit të vatrës së tyre. Dhe për shembull Craig Stanford, një prej njerëzve që ka bërë studime 3-40 vite me edhe me shimpanza, me edhe me primatet kushërinë tonë të parë, të thënë ashtu evolutivisht, e cek se jo, nuk duhet humbur këtë rëndësi që kanë pas gratë në gjueti, në bërje të bukës, në gjithçka. Vetëm për hir të argumentit se duhet ta mposhtim kapitalizmin e vonës e diçka të tillë. Kështu që në një sens kjo ndërhyrje që vjen edhe prej paleoantropologjisë, pak a shumë, me thona gjuhën e sensibilitetit, sot e fuqizon grua në këtë farë linearitetit madhe evolutiv. Sepse na nuk mujna me matë vetëm e 2-300 vjetë e fundit. Na matëm pak a shumë në evolucion dhe ka pas shumë pesh. Mirë po, nuk mund të pashtu të mohohet fakti se patriarkaliteti është ironiosur. Është rënjosur edhe të fise tjera, cilat do fise që i shqyqen, burat han mesh, grat han perime, burat gjuajn, grat rrin shpigatuajn, dëmëhon, kjo dikotomi egziston të shumica, është një farë universalje kulturore. Por, unë mendoj se, varet prej studimin, nëse studimi ka tendenca ose synime ideologjike që me fuqizu ideologjinë e feminizmit radikal, atër pa dyshim studiusi vetë që atë këshyrë me gjithë stereotipizimin. Por nëse studimi këshyrë me gjithë evidencat, faktet edhe me pa në plan pak ma gjerë, ndonë se s'na vjen mirë, sot jemi gjithë sensitiv ndaj patriarkalitetit të rënjusur kulturor. Por të ashtaj ka ndohë, na s'kem dhe shpesher studimet, me qujtë ashtu studimet e feminizmit radikal, tentojnë që me dhonë shumë bujë asoj shtypje të patriarkalitetit, vetëm për me arrit këtë qëllimin radikal të feminizmit sot, që me thonë se për shkak të kësoj shtypje, ne tash do të marrim masa radikale për me shëndru krejtë shëshërin një utopike, shpesher edhe agjinore, koftesa tila që me bo krejtë agjinore, dhe e harrojnë komplementaritetin gjinore me zgjinive. Për shemë edhe të flia, unë shumicën e intervistave që i kam pasë me pleq, me plaka, me tri, me shumë njerës, përmi 200-300 njerës me cilë kam bisedu e intervistu gjatë tyre 3-4 viteve të fundit, po thuj se të gjitha punt tjera, rrëth flis, i kam ba edhe burrat. Por akti i vendosi se flis, është ba vetëm për i grave. Dhe tash edhe këtu nuk mund ta mëhojmë për shkak të gjithë këtë punë. Na do ta themi që po është stereotipizuar, sepse ashtu është. Por do ta themi që edhe ka pas ndihmë, që ka pas edhe për arsye të tjera, edhe për erotikën që e përmend. Domethënë, ona erotike më ka luajt, si duket, edhe shpeshherë kjo nuk thuhet fare, po ka luajt një rol kogja të rëndësishëm në shpeshherë edhe në fuqizimin edhe në përshkallëzimin e stereotipizimit. Po shpesher edhe në ullje nëse venitjen e ti. Kështu që është debat shumë kompleks, menoj kë, menoj du të më bërë shumë a shumë studime ende për ta, po nuk jam i prirur që veç me i marë të mirëqen a këto ide të feminizmit radikal që tentojnë rezultatet barabarta. Jo të feminizmit liberal që thotë, okej, si burra, si gra, du të kenë mundësit barabarta, du të kenë gjitha mekanizmat që e sigurojnë mundësin më shku derin fund si e barabartë, por tentojnë në kota, në rezultatet barabartë. Kjo është, sukur mi thonë studentëve sot, okej, gjithë keni me marrë 10, që veç se jeni vajzë, ose jeni djemë, ose jeni të qka. Ideja është, gjithë keni mundësit, kush punone, nuk është mundësit e barabartë, unë shpesherë dhe bëjë humor me kolegët mi, feministë radikalë, disa,
që nëse është për mundësi të barabarta e për qasje, për siguri, sigurim të këtyre mundësive, atëherë unë jam feminist absolut. Nëse është për rezultatet të barabarta që i bjen në fund me përfitu veç pa shku në për proces, diskriminim një farsin, si dhe si ndihmon, menoj në shumë mas zbutje së neftësit patriarkal, nuk i ndihmon. I ndihmon ma shumë kjo që është e mundësive të barabarta. Kalojmë të një çështje tjetër. Flija si simbol i turizmit kulinar, identifikimi i saj si trashëgimi kulturore, rivitalizimi i traditës, brendimi. A kemi vetëdije për gjitha këto? Po është ka krijohet një vetëdije, le të themi ashtu, sa personale, më shumë individuale, personale njerëzve, po dhe kolektive. Për shembull vetëm me flinë. Flija sot është në për shumicën e restoranteve që quajnë veten tradicionale. Madje është edhe në këto furrat e burektoret që janë si fast food, ushqimi shpejt. Flija është gatuhet edhe dërgohet në shtëpi konsumatorëve si flica e disa institucione tila gastronomike të vogla që operojnë për shtëpive. Pastaj flija vendoset në tryezat të mëdha diplomatike, prej darkës lamës në 2002, kur pa të fillu presidenti Ibrahim Rugova të herë, pastaj dhe të suni, pastaj edhe në tryezat tjera diplomatike të niveleve ndryshme, në për festivale, në për botë, ku dhe që shkojnë, sidomos Kosovar, Kosovë. Pastaj është edhe mbrojtur nga shteti, është në listën e trashëgimisë kulturore shpirtërore, flija tashme. Kështu që ka fillu një farloj brandimi i identitetit territorial, shtetror, por edhe etnik në Kosovë, edhe për mes flisë. Një farë rivitalizimi, një farë tendence për me rujt të kaluarën duke ndryshu, jo me rujt, jo me transformu radikalisht me gjujt, me hek, me shru, me bezdis, pesoj, me urrejt. Po ka fillu një farë ideje me prezervu, po të ndryshu format. Kështu që sot për shembull e ke flica si pica e bjen me gjitha ato paketat, me logo, me e pështjellur, mirë, reklamat janë tilla dhe gjitha shoqëritë kanë kaluar për proces të tillë rivitalizimi, kështu që mendoj që është u ardhë të u bë si vetë dije po. Dhe po kthehem aty ku fillum, sa ja ka vlerë një libër për Flinë? Po, për mua ka vlejtë shumë, në është libri që du mas shumë, të s'kam bëtu shumë dytë libra, po libri që du mas shumë, të sepse edhe për mua ka qenë, më kanë gjallë një farë nostalgjie për fëmirin, e kam shkru për kryesisht gjatë kohës, kur ka qenë, ka lindë vajzajme të rejtë, Lirza, dhe e kam pas një moment shumë, në qytë ashtu platonik gjatë shkrimit. Se sa ka dalë tash në shkrimi, sa ja vlja, ka dalë në një lapë, si suhë në popull, apo e reshkte, apo të është qështje tjetër, po mendoj që ja ka vlejt. Edhe në sensin akademik, mendoj që për mu ja ka vlejt, sepse kam sprovu veten, më dalë për atyre konventave të zakonshme të shkrimit akademik, kur të shkru për kulturën, gjanë, tjera, por kam dashur që përmes një artefakti me pa shtetin, shoqërinë, me krahasu me shoqëri tjera dhe rrezet e flis me u lidh me rrezet e jetës kulturore, kështu që por gjithmonë dihet se ja ka vlerë nga përshtypjet, komentet, kritikat, gjithçka që ka vjen prej lexuesve, se fun funit libri shkruhet edhe po spërvit edhe për lexues, është më shumë lexues. Faleminderit. Faleminderit shumë për juve.